Pse po lodhesh për fis shqiptarve, si me la kryet e gomarve, në hatulla truve të kaptina, nga i dras mangut gjithë e kina. Du me thanë, kem zi urtijet, e kem gjithë nga i rem marrijet, po nuk ban kurrë hajr Shqipnia, nëse padija dhe krenia, do shkon jetë si trupi e hija. E pra, s'ban kurrë hajr Shqipnia, po s'na rritën jetim fëmija. Kishin hyp një rreze dielli, ai Shen Pjetri dhe Shen Mhilli, e po flisnin për një hall të vjetër. Ai Shen Mhilli me atë Shen Pjetër, se Shqipnia o rrudhë e vogël, për shqiptarët s'a i gogël, lenë shenjtën mos ta zasim, zbresim tokë Shqipnin ta masim. Morën shenjtnit një lamsh mnashit, nisën matjen në Prevez tashit, mirëpo lamshi u ka mej, sa ka mbrit shenjtit në Qafë Pejë. Edhe nejse mos me u zgjatë, si me matë Shqipnin e ngratë, peni mnashit është maru, vrik kalon dreqi mallku, i kanë pre kryet, lkurën i kanë rru, e me ata lesh kanë ba i dredh djadhi, qysh sa u matë me dredh djadhi, asi punë s'na i shkon për s'marit, se sa të niset një punë t're, të parë që e prishim jemi ne, troç dy fjalë gjithë kombit mbarë, sy ndër sy m'ja thanë deshta, Ma zor mblidhen dy shqiptarë, se sa mblidhet një thes me pleshta.